me 31 mars 2018, nga Kryeministri i Republikës Kosovës, kemi marrë shkresë në lidhje me rastin, dhe njëjtën ditë, agjencioni, bashkarisht me Departamentin për Cilësi, Siguri dhe Sigurim, një departament që merret me hetime mbrëmshme, kemi fillu dhe kemi kriju një komision lidhur me hetimin mbrëmshëm, realisht administrativ lidhur me këtë fluturim. Ne ju kemi përgjigj, Kryeministri i Republikës Kosovës, me 4 prill, ku dhe kemi dërgu një raport detaj lidhur të hetimet e cilin një kusisht është njëftu edhe kene dhe këtë raport edhe jo, që është detaje. Një kusisht kam njëftu e Ministrin e Infrastrukturës me në 19 prill 2018, me datë 6 korrekt nga Komisioni Hetimor Parlamentar ka marrë shkresë lidhur me sigurimin e gjitha dokumentacionet prova lidhur me rastin, dhe me datë 9 shtatit 2018 i më përgjigj Komisionit Parlamentar këtë rast lidhur me rastin. Ekskluzivisht, ASHNA sot funksionon me ligjet Kosovës dhe një kusesh të është një koordinim bazat ditore me këforin në menajimin e trafikut e rol civil dhe ushtarar. Këtë rast këtë fluturim ka qenë civil, kemi procesu kontrolor të trafikut e rol si një fluturim mesin e fluturimeve tjera, ne në fushën e siguris që i dhomë shumë prioritet, s'ka pas një element të vetëm që ne mund të njëftoj mekanizma tjerë që këj fluturak është futë në teritorin e Kosovës pa leje. Kështu për fatë, po një të nditë kam qenë Stambol për nevoja familjare dhe kom prit atje, ta shpivjen ata që i kanë shku atje, për fatë keqë ose të mirë ty në me gjithë atë është shashtë nuk është për me gjukona, unë jemi informu po adjet, më kanë ftu drejtori departamentet për cilësi, siguri dhe sigurim, e qëllë më kanë informu kështu që i kemi pas një rast pa zakon në fond kërë kërë zhëvo me diarit.